Ngarkesa për 143 kg kokainë e fshehur në kontenierin me banane, që sekuestrua 2 ditë më parë në portin e Durrësit, do të përpunohen në Shqipëri e më pas do të hidhen në tregun evropian me një vlerë që arrin deri në 10 milion euro. Këto janë dyshimet e grupit hetimor që sipas burimeve po kryen verifikime edhe për persona të tjerë që mund të jenë përfshirë në këtë veprimtari të jashtëligjshme. Nisur nga itinerari i përshkruar nga kontenieri që nis nga Ekuadori e deri tek ardha në portin e Durrësit, hetuesit kanë dyshime se pas ngarkesës mund të fshihen grupe të fuqishme kriminale që veprojnë në vend. Sa kaq dy të arrestuarit pronar të kompanisë Masabi Fruits me selinë në Tiranë, më konkretisht Erion Peti e Klajdi Zibraku, të cilët kishin bërë porosinë me banane nga Ekuadori, kanë mohuar kategorikisht të kenë lidhje me sasinë për 143 kg kokainë. Ata janë shprehur se kishin porositur një sasi me fruta dhe në momentin që kanë bërritur kontenierin në Durrës, autoritetet portuale i kanë kërkuar të paraqiten për kontroll të imtësishëm të ngarkesës me banane. Për shkak se një pjesë e kontenierit ishte markuar nga skaneri me shenjë të kuqe, kontrolli imtësishëm në pjesën e brendshme të kontenierit nuk ka sjellë rezultat për t'u zhvendosur në pjesën e sipërme nga pjesa e jashtme, ku është konstatuar një llamarinë deformuar me shenja të dukshme saldimi, e cila pas hapjes nga agjentët antidrogës u gjetën 120 pako me sasi 1.2 kg të amballazhuara me lëndë narkotike kokainë, që çojnë në pranga dy administratorët e Masabi Fruits. Këta të fundit nesër pritet të dalin në gjykatën e Durrësit për të përballur me akuzën e trafikimit të narkotikëve kryer në bashkëpunim. Kjo është ngarkesa e dytë e madhe e kokainës që kapet vitet e fundit në Shqipëri. Pas sasisë prej 613 kg në shkurt të 2018-s, po në kontenier me banane në pronësi të Arbor Çekajt.